Në një konferencë shtypi në Prag të përvjetorit të parë në detyrë, presidenti Joe Biden paralajmëroi Rusinë mbi pasojat e rënda me të cilat do të përballet nëse sulmon Ukrainën. Russia will be held accountable. Rusia do të mbahet përgjegjëse nëse pushton Ukrainën. Kjo do të varet nga ajo që Moska do të bëjë. Nëse bëhet fjalë për një inkursion të vogël, ne do të debatojmë se çfarë duhet të bëjmë. Por nëse ata do të ndërmarrin atë që janë në gjendje të bëjnë me gjithë ato forcat grumbulluara në kufi, kjo do të sillte pasoja shkatrimtare për Rusinë nëse do të pushtonte Ukrainën. Aleatët dhe partnerët tanë janë të gatshëm të vendosin kosto të rënda me një dëm të konsiderueshëm ndaj Rusisë dhe ekonomisë ruse. Për javësh tashmë presidenti rus Vladimir Putin ka dislokuar me 10 ramira trupa për gjatë kufirit me Ukrainën, në atë që Kievi dhe Washingtoni e kanë cilësuar si një kërcënim të qartë. Presidentët Biden dhe Putin zhvilluan dy biseda telefonike në dhjetor, ndërsa javën e kaluar, ekipet diplomatike u takuan në tre kryeqytete europiane në një përpjekje për të qetësuar situatën. Zëri i Amerikës bisedoi me sekretarin e shtetit Antony Blinken në Kiev, ku ai u takua me udhëhesit Ukrainës në shenjë mbështetje ndaj këtij vendi. We've offered Russia a clear choice. Ne kemi ofruar Rusisë një zgjedhje të qartë, një zgjedhje mes vazhdimit të dialogut dhe diplomacisë nga njëra anë ose përplasjes së pasojave nga ana tjetër. Ne kemi qenë së fundmi të angazhuar në një seri bisedimesh intensive diplomatike me Rusinë. Drejt për drejt me ne, përmes dialogut strategjik e stabilitetit, në NATO përmes Këshillit NATO-Rusi si dhe në OSBE, Organizatës për Bashkëpunim dhe Sigurinë e Europë. Shpresa ime mbetet që Rusia do të ndjekë rrugën diplomatike. Kjo është qartësisht zgjedhja e preferueshme. Kritikët e presidentit Biden në Kongres thonë se ai duhet të jetë i prerë me Zotin Putin. The focus now should be on stopping an invasion. Aktualisht duhet të përqendrohemi tek ndalimi i një sulmi dhe jo të flasim për atë që ndodh më pas. Ajo që ndodh më pas nuk ka vend për diskutim. Rusët do të ndjehen shumë mirë ditën e parë të pushtimit. Pas kësaj rruga bëhet shumë e vështirë. Gjë që e kanë ndeshur në vende të tjera. Të pushtosh një vend është shumë e vështirë. Të kushton gjakë e para. Presidenti Biden thotë se ai ja ka vënë dukje këtë presidentit Putin dhe kjo është diçka që duhet theksuar ndërsa bëjmë përpara. Jeremy Suri, profesor historie në Universitetin e Teksasit, thotë se presidenti Biden ka marrë mësime nga lufta e ftohtë kur bëhet fjalë për komunikimin me Rusinë. One of the lessons from the Cold War is you have to be clear. Një nga mësimet e luftës së ftohtë është se duhet bërë qartë se deri ku është kufiri, në mënyrë që të mos ketë perceptime të gabuara. Ndaj mendoj se është e rëndësishme që presidenti Joe Biden po sigurohet që Vladimir Putin të mos nënvlefsojë vendosmërinë e Shteteve të Bashkuara. Por ai po tregon gjithashtu se Shtetet e Bashkuara kanë synime të kufizuara. Synimi ynë nuk është që Ukraina të bëhet sa më shpejt anëtare e NATO-s, por që ne nuk do të lejojmë që një fuqi e jashtme të na diktojë të ardhmen e aleancës. Pra mendoj se është e rëndësishme të vendosësh kufi të qartë. Por çfarë pritet të ndodhë mes dy fuqive të mëdha? Sekretari Blinken takohet të premten me homologun e tij rus për një raund tjetër bisedimesh diplomatike. Ndërkohë presidenti Biden thotë se është presidenti Putin ai që vendos mbi lëvizjet e tij të ardhshme, ndërsa Ukraina vëzhgon e pret.